Sara sigurou që të mbyllësh mirë derën para se të hysh brenda dhe hyn, jo Sara, të lutem mbyllë mirë derën, mbyllë derën pas teje. Okej, dhe futu tek dhoma e dytë e gjumit, ajo që është më brenda. Okej. Okej, unë të ulesh aty dhe të më presësh për pak, okej? Okej. Më mbyllni lidhjen me Sarën, ju lutem. Dhe më çoni në dhomën e ndenjes, sigurojmë që dëgjojmë vetëm në dhomën e ndenjes. Igor, Igor, Hendrik, se ku ikë është problemi. Ej, do të kërkoja të vije pak në dhomën e rrëfimit. Në dhomën e rrëfimit? Në dhomën e rrëfimit, po. Po. Mos më shkoj ashtu sa bukë. Mikrofonin duhet ta lë hapur? Duhet ta lësh hapur, Hendrik. Ulu aty. Rehatou. Mikrofonin duhet ta lë hapur? Duhet ta lësh hapur, po. Okej. Okay. Ashtu siç e. Rehatou, do të kthehem këtu pas pak. Okej. Okay. Më prit aty. Okej. Okay. Më mbyllni lidhen me dhomën e rrëfimit dhe shkojmë tek dhoma e gjumit ku është Sara. Sigurohem që të dëgjojmë tek Sara dhe jo tek Hendriku. Okej, dëgjoj Ledion. Hej, Sara. Hej, Ledion. Si e ti? Po, dridhem. Se? Nuk e di se çfarë është. Prajmin e kape, pra, e thamë me. U pra të luftova, papa. U pra ndaj për i shërët. Atere, Sara, unë do doja të flisnim pak në lidhje me raportin që ti ke patur me Hendrikun, me më të riun e shtëpisë. Okay. Okay. Është diçka për të cilën natyrisht është folur jashtë. Kishim një surprizë, mor Ledion, më ngrive zemrën. Okay. Jo, për momentin kam vetëm këtë. Okay. Por natyrisht që këtu jemi, ja? Okay. Si fillim dua të flas pak për këtë. Më tregu pak për lidhjen që ju të dy keni patur. Digji keni qenë të fejuar. Okay. Digji ke treguar disa nga banorëve të shtëpisë që nuk ka qenë një marrëdhënie që përfundoi mirë, as për ty, as për familjen tënde. Okej, okay, po. Shumë e vështirë. Si fillim, dua ti kërkoj ndjes bashkëshortes e ti aktuale, sepse ma merë mënda që për advajzë është goxha e vështirë të dëgjoj këtë gjë. Teja të kërkoj shumë ndjes, por po pyetem për këtë gjë, dhe më duhet ta bëj, i kërkoj ndjes familjes time që po ja risjell si kujtim në mendje, por dua edhe të cek që unë Hendrikut ja kërkova vetë kontaktin e para këtu në shtëpi, duke marrë parasysh ai mund të ishte në sikletë nga Bardhi, dhe kemi bërë një bisedë ku unë i kam kërkuar që të tensionohet situata, pasi sfidat e Bigut nuk i dihet mund ta vendosin vetë dyshe në ndonjë situatë. Unë dhe Hendriku kemi pasur një marrëdhënie shumë të mirë për muaj me radhë. Hendriku ka ardhur në shtëpinë time, në Greqi, tek nëna ime. Gjërat kanë qenë familjare. Unë kam shkuar në shtëpinë e tij si nusja e tij, pavarësisht se nuk u përfundua me një ceremoni me unaza në gisht, por respekti ka qenë maksimal. Hendriku më ka dedikuar dhe një këngë, e cila unë shfaqem edhe në videoklip. Jam shumë emocionuar tani që po flas për këtë gjë, sepse mund të them që ka qenë zhgënjimi im i parë si femër. Kam qenë vetëm 19 vjeç. Sa po kisha ardhur në Tiranë, ka qenë një ndihmës e madhe për mua, pasi më orientonte në shumë gjëra, por nuk e dija që kishte mbajtur kontakte me ishin e tij për gjatë gjithë kohës që ne kemi qenë bashkë, me të cilën i kam gjetur në një situatë të pakëndshme. Oh, zoti madh, shumë e vështirë kjo. Me të cilën më vonë ai edhe u martua. Dhe shumë e shumë situata të tjera të stikletshme gjatë kohës ku Hendriku vazhdonte të ishte pak i pavendosur midis meje dhe saj.
Gjë e cila mua më ka afektuar shumë, kam qenë 12 ditë në krevat me 40, nuk e kemi përjetuar mirë, as unë, as familia ime. Endriku eventualisht bëri zgjedhjen e tij. Mund të ketë akuzuar gjëra të vogla aty këtu, po për mua po gjithmonë pa fakte, pasi kush më njeh e di shumë mirë që unë kur jam në një lidhje jam tmerrësisht shumë besnike dhe e dhën. Nuk e fajsoj pasi ka qenë goxha i papjekur. E kam kaluar atë situatë dhe jam bërë pak më kujdesshme në marrëdhënie me meshkujt, e në të njëjtën kohë i hodha vetë para dorezën e bardhë kur erdhëm këtu, sepse e para për veten time dhe e dyta që familja ime të mos ripërjetoj të njëjtën siklet, pasi më merr mendja që ata janë kanë qenë në siklet deri në momentin që ai është futur këtu në shtëpi. Kam qenë disi e dëshpëruar, sepse nuk e dija nëse e kishte vendosur për të ardhur ose jo. Këtë situatë kam ndarë me Romeon fillimisht, dhe mbasi jam afruar edhe me bardhin, pasi dua të jem transparente me të për çdo gjë në lidhje me mua, pasi shoh një të ardhmë jashtë dhe ju nuk e keni idenë se çfarë ndjesira shpërjetoi unë kur shoh bardhin dhe Endrikun duke biseduar së bashku. Mund vetëm që ta imagjinoj, po për te i kësaj, të falenderoj shumë për hapjen e zemrës me një lloj elekuence të dalluar, do thoja, si pak njerëz mund ta bëjnë. Nuk dua të lëndoj asnjë palë Ledion, sepse Endriku ka ecur me jetën e vet, me sa di unë, ai ka martesën e dytë në Mosgaboj dhe po marr parasysh që mund të afektoj dhe vajzën e parë për cilën po flas. Endriku ka një fëmijë, gjë të cilën unë e vlerësoj të i mase shumë dhe nuk mund të cek, nuk dua të hyjë në detaje, fola në vija shumë të trasha dhe nuk e dija po shihet që po dridhem sepse janë të mërësish shumë në siklet. Po, ledzojt që je shumë e nervozuar, absolutisht po. Unë do doja të dija, këtë edicion, kryesisht këtë edicion, por edhe të tjere, mendoj mos, ky është një program që ka një vëmendje mediatike të jashtë zakonshme dhe kërkesa për të zbuluar se kush hyn brenda, duke qenë se jetojmë sidoqoftë në një vend të vogël, ka qenë shumë e madhe dhe përpasoi shumë prej emrave që janë futur brenda asaj shtëpie kanë dalë kohë përpara dhe njëri prej emrave që diskutoi me siguri që ka qenë edhe emri i Endrikut. Ti e ke menduar ndonjëherë situatën që mund të përballeshit të dy brenda kësaj shtëpie dhe pastaj kur ai erdhi, si e ke jetuar le të themi këtë ditë, ndërkohë shtoi edhe faktin e marrëdhënies tënde shumë të ngushtë me bardhin. Po, unë e kam darë këtë detaj kur i kërkova Endriku që të kishim kontaktin e parë këtu, pavarësisht gjithë shkaje, dhe i thash uroj që të jesh një njeri tjetër nga i që unë kam lënë dikur. Unë nuk e dija se çfarë njeriu e kishte bërë jeta Endrikun, sepse po flasim për para gati 9 viteve, të cilat nuk janë pak. Dhe ju nuk keni patur komunikim bashkë? Zero. Nga momenti që ne jemi ndarë, ne nuk kemi pasur asnjë kontakt deri sa më ka dhënë dorën në momentin që është futur këtu brenda. Dhe mund ta imagjinoni vetë cikletin, të cilin unë jam dier, pasi ja ka dhënë bardhi dorën dhe pastaj ma ka dhënë mua. Po, kam parë edhe një bisedë gjatë këtyre ditëve me Endrikun që ai të thoshte që kemi qenë në disa programe bashkë, por ti nuk më ke vënë re. Nuk e kam vënë re, betohem në Zot se kam vënë re këtë gjë. Dhe tjetra, nuk e dija se si do ishte reagimi i tij këtu brenda, pasi si thash, nuk e dija se çfarë njeriu e kishte bërë jeta, mund ta kishte bërë tendencioz, mund ta kishte bërë të hidhur. Por pavarësisht gjithçkaje, shoh që familja Endrikun e pas ka bërë një djalë shumë të respektueshëm, i cili i dha i pari dorën bardhit dhe ka ngritur dorën që dasma të bëhemi dismeje dhe bardhit 4 herë, jo një herë, dhe e mora më vete t'i them që e vlerësoja njëri unë që a i është bërë, dhe më ka hapitur me reagimet e ti shumë të respektueshme, si ndaj meje, si ndaj bardhit, dhe jam shumë e lumtur që a i nuk është më njëri unë që ka qënë. A i ka okay, nuk Sara, ti këtu. Të falenderoj, do të më presësh edhe pak aty, okej? Okay? Okej. Okay. Më mbyllën lidhjen me shtëpinë, nuk duhet të dëgjohem në asnjë prej ambienteve aty, ndërkohë që do dua t'ju ritheksoj që bisedën që unë po bëja me Sarën
nuk e ka dëgjuar Endriku, pjesa tjetër e shtëpisë ka dëgjuar edhe bisedën me Sarën, do dëgjoj tani edhe bisedën që unë do bëj me Endrikun. Shkojmë në dhomën e rrëfimit. E Endrik. Më mbroma Ledion. U mërzite mo? Jo. Duket më e frikshme në prime kjo dhomë. Po e? Po mirë se ke qenë aty disa herë. Po në prime është hera e parë, kështu që më mbroma nga dhoma e rrëfimeve. Atëre, unë do doja të flisja pak me ty në lidhje me raportin që ti ke pasur me njërën prej banoreve të asaj shtëpie, diçka që e ceke edhe në klip, edhe si zotri që je vendose që të mos të thoje emrin e saj në klip, por gjatë këtyre ditve, siç publiku që ju sheh 24 orë në 24, kanë ndjekur bisedat tuaja, është kuptuar që lidhja jote është me Sarën, pavarësisht se ju të dy jeni njerëz publik edhe në një kuptim mediat kanë folur gjatë e gjërë edhe përpara se ti të hyje brenda asaj shtëpie. Okay. Unë do doja të dija pak nga ty si ka qenë raporti juaj, do me thënë sa i afërt ka qenë lidhja juaj e dashurisë. Okej. Historia jonë ka zgjatur diku ke 7-8 muaj dhe është bërë publike pasi ne realizuam dhe një videoklip bashkë në një ndër këngët e mia single. Sara ishte personazhi i klipit. Normalisht unë kam shumë respekt për historinë që kemi patur dhe normalisht për kujtimet që kemi patur. Aktualisht e vlerësoj jashtëzakonisht shumë si personin që Sara është dhe për evoluimin që ajo ka patur si person. Dhe besoj se këtë respekt do ta ruaj akoma dhe më shumë pas bisedës që patëm dhe këtu në shtëpinë e Big Brotherit. Sa serioze ka qenë lidhja juaj, Endrik? Kemi qenë të dy më shumë të rinj dhe normalisht gjërat vinë më vrrullshëm. Duhet të pranoj që Sara është një person shumë i mirëkuptueshëm dhe gjatë asaj kohë kemi qenë shumë mirë, gjërat ishin dhe intensive, por normalisht me kalimin e kohës ose pas ndarjes, duke qenë që nuk patëm më asnjë kontakt, u kuptua që nuk ishim njeriu i dur për njëri tjetrin. Dhe arsyeja pse unë e kam thënë dhe në klip është që të mos tregohem hipokrit, të jap dorën kësaj vajze dhe të hiqem sikur nuk e njoh. Dhe të njëjtën gjë, të hesh një barrë shumë të madhe nga supet dhe asaj pasi e pash që po krijonte një lidhje të bukur me Bardhin dhe normalisht e respektoj, unë jam pro dashurisë dhe ndaj doja që kjo gjë të sheshoj, të hikte, siç ka ikur dhe jam shumë i lumtur për këtë. Dhe të fokusohesha në lojën time. Pasi 2 ditë para se kjo bisedë të ndodhte mes nesh, unë kam qenë pak i kufizuar në bisedat me Sarën, Bardhin dhe pak a shumë dhe grupin e Bardhit, në grupin shoqëror të Bardhit. Dhe normalisht nuk e doja këtë gjë. Më ka surprizuar Bardhi si person, sepse është treguar jashtëzakonisht shumë gentil, kavalier dhe realisht e admiroj për atë mirësinë që ka ofruar ndaj meje dhe normalisht e ndjeva të detyruar t'i thoja në sy ato që i thash, pra që nuk jam këtu për partnerin tënde ose as për të ndërhyrë mes jush, nuk kam një synim të tillë, domethënë. Dhe i dham dorën njëri tjetrit, por nuk është se kishte ndonjë hedhje dorashke, ndonjë duel, ndonjë sfidë edhe më përpara, sepse u tregua jashtëzakonisht, domethënë miqësor dhe shumë gjentil. Ti i thej që ju keni qenë të rinj, a ka qenë serioze çështja? Pra keni patur edhe pra mund të përcaktoj në kufi të një fejese, prezantime familjare apo ka qenë vetëm një raport mes ju të dyve? Ka patur dhe prezantime familjare, do më thënë jemi njohër me prindet e njëri tjetrit, por nuk ka qenë do një kërkes zyrtare, do më thënë fejese ose diçka e tjilë. Ne ishim ende në eksplorimet e njëri tjetrit, por
ishin situatat që na detyruan të njëshin, do më thënë të njëja unë prindrit e saj dhe familjen e saj dhe ajo timen, por familjet tona nuk janë takuar kur më për para. Okej, arsyeja që ju të dy do më thënë larguat nga njëri tjetri ishte për fajt të ndonjërit apo ashtu erdhën gjërat? Mund të them që ishte për fajt të askujt dhe për fajt të dyve, por sepse erdhi një moment që duhet ishte ndodhur më përpara, por thjesht domethënë nuk kishim për njëri tjetrin. Mund të jemi, unë besoj në ditën e sotme, besoj që duhet kishim qenë miq shumë të mirë, sepse e di që Sara është një person shumë mirëkuptues. Por tani besoj që nuk duhet kishim patur një raport dëshurie, por duhet kishim qenë miq shumë të mirë, sepse besoj që misia jonë do kishte vazhduar ende edhe sot. Okej. Okay. Mirë, Endrik, falenderoj shumë që na hapë zemrën. Ledion, mund të marr vetëm 5 sekonda? Patjetër. Sepse kam qenë shumë në ankth këto ditë, doja vetëm t'i dërgoj një puthje Liamit, djalit tim, mamas time, Kleas që e adhuroj dhe e dua shumë, Keles dhe Kozeles. Ju dua. Faleminderit shumë. Faleminderit. Mund të kthesh në dhomën e ndjenjes. Faleminderit. Shkon pak tek Sara.